Im gjithë gjithve, mirë se erdhët në program, nisim kështu bashkë këtë udhtim të kësaj dite. Kur themi udhtim, mos u shqetësoni, nuk do shkojmë askund, do jemi këtu. Këtu në studio është një metaforë për t'ju treguar që së bashku do të kalojmë në fakt disa etapa të programit, të cilat besoj do jenë të nevojshme dhe do jenë argëtuese për të gjithë ju që keni zgjedhur të kaloni paraditët tuaja me ne. Vetëm pas pak do të sjellim recetat, është orari fiks kur ne do të sjellim ato çfarë ne kemi menduar, më saktë Florenca ka menduar për t'ju propozuar për drekën tuaj të ditës së sotme. Dhe më besoni që do ju pëlqejnë. Pse do thoni ju? E para një, sepse ne bëjmë gjithmonë gjërat mira, dhe e dyta, ka brumë. Kur ka brumë, është gjithmonë e shkëlqyer gjithë situata. Ndërkohë, përveç kësaj, më vonë në studio do të jemi me të ftuarit tanë për ditën e sotme. Do flasim pak për mod, do flasim pak për fashion, do flasim pak për mënyrën se si duhet vishemi e çfarë duhet bëjmë, sidomos për këtë sezonin pranverë-verë. Duhet të dim shumë mirë se si jemi in dhe se cilat janë tendencat më të fundit. Do kemi dy blogger, një djalë, një vajzë, të cilët janë shumë simpatik, me thënë të drejtën, dhe pa diskutim do na japin propozimet e tyre se si mendojnë ata që duhet të visheni për këtë sezon, pra pranverë dhe verë. E në fund, flasim për luleborën. Jo për këngën, po për lulen me të vërtet, sepse kemi edhe rubrikën e luleve, ose të kopshtarise, cila sot do të na flasë për këtë lule fantastike, që është pjesë e shtëpive tona prej shumë kohësh, dhe duhet ta njohim për të kujdesur ashtu siç duhet për të. Kështu që, mirë se erdhët në ABC në mëngjesit, në pjesën e dytë të saj. Tani unë po shkoj tek Florenca, e cila po më pret, me një lule. Po. Mirë mëngjes. Me qenë se fole për lulet. Jo, shumë dakord jam. Mirë mëngjes, Florenca. Mirë mëngjes, Alban. Mirë mëngjes, zotë Rote. Mirë mëngjes, Ambisa. Që ta kuptojnë Ambisat, kur erdha në mëngjes. Mirë mëngjes, si thashu Florenca, mirë mëngjes, Florenca. Mirë mëngjes, tha zotë Rote. Thash, që këtë zotë Rote? Që shkjo zotë Rote? Tani se zotë Rote përdojnë një kur, po... Tani e heqin zotin të nën vetëm rotë, kur që më mirë jo, e lëm ndryshet. Ke zgjedhur sot për të gatuar dy recetat e cilat mua më pëlqejnë shumë, sidomos e para, se ti e di, unë e kam i qik qenë brumin, dhe pastaj kur kombinohet, brumi me bylmetin është, nuk e di të bëthën, është produkti shia më unike për mua. Po, ti ropitaqet janë të mira, është një recetë e vjetër, i kemi pas bërë dhe ne dhe nuk i quanim këshu, por më vonë pastaj. Kjo është prehia greke, pra kështu quen. Është tiropitaqe, njife në Greqi dhe është një recetë shumë e njohur dhe shumë e zakonshme. Në fakt, tiropitakja, tani, është tiropitaqi, apo tiropitakja? Tiropitakja. Të më falin, se unë nuk jam fare grekofon. Tiropitakja, shqiptohen, është tiro, i thonë djathit. Po. E pitakja është e pite. Do me thënë djathë. Një formë pite me djathë. Po, një formë pite me djathë. Po, tiropitakja, ta që e piropitakja unë? Po. Ti jem korrekt. Tiropitakja, lojët e tiropitakës ka pa fund. Pa fund, pa fund. Por nuk quen me tiri. Nuk quen me tiri, ja? Po jo, po quen diçka tjetër. Po mimi mund tjetë djathë plus i që tjetër. Mund quen tiropitakja me spinaq, për shumë. Po, me spinaq, po, po. Mund tjetë e kombinuar, pra djathë nuk hiqet, se është tiri. Po. Tani po mendoj, po tiri, tiri gjoqi, këshu e ka emrin nga djathë? Jo, se besaj. Tiropitakja është ekvivalentja e piteve ose byreçkave. Po. Nese. Jo, as bureçka jo, Gjanëm, se kjo s'është petë, nuk bëhet fix petë. Jo, do t'i hapujmë këshu në një formë të regullë dhe t'i palosim në gjusëm hëne. E pra, për nuk është petë që hapet me... Jo, jo, jo. Ose kalconia, për jo kalconia mbyllet. Ka disa mënyra, pa fund, pa fund. Qfar ka shpikur mëndja njeriu dhe ka provuar, e ka shijuar, ju ka pëlqyer, e kanë hedhur në treg. Pa tjetër, jam shumë dakord me ty. Kjo është një ndër recetat më të vjetra greke, do më thonë është një ndër më të vjetra të mundshme, tiropitakja, duke qënë se Florenca ka një lidhje me Greqinë, do shumë ato si vënd, dhe shumë mjë vënd, se shumë këndi pukur është. Do të asilim në këtë loj forme, realisht është vënd shumë i pukur, dhe përshpushim e të atje këtë vijë, të verë? Jo, nuk do t'i bëj atje, por atje shkoj, gati gjdo muaj, unë kam shkuar në Greqinë. E ka kështu, e ka një qeftë të madhë, dhe në fakt, me thënë të drejtë, nëse ka një vënd, okej, përveç Italisë, ku hajt mirë, është Greqia. Baba im ka lindur atje dhe është rritur atje. Kështu që? Kështu që prandaj e kam dhe unë atë lidhjen që nuk mund të shkëputet nga se cili njeri
preardhja nga vjen. Shumë mirë, është vend fantastik, është vend shumë i bukur. Kjo do jetë receta e parë. Pastaj kemi një tjetër recetë, një recetë e dytë e cila është jo kaq tradicionale, është pak më moderne, me thënë të drejtën, se është janë bizelet me po, me fileto pule, është edhe ajo një gatim shumë i zakonshëm që çdo familje e bën. Por ne thjesht i sjellim për t'i kujtuar për të thënë që bëni sot, keni fileto pule, keni bizele, bëni sot. Bëjeni kështu. Bëjeni kështu. Jo, shumë e drejtë, shumë e drejtë. Mirë, nisim me tiropitakjen. Po. Tiropitakja, do të shohim tani së bashku grafikën, bravo, dhe me njëherë, Florenca fillon nga realizimi i tiropitakja, ose piteve greke, po i quajmë kështu, po i shqipërojmë kështu. Me djath, sigurisht. 200 ml qumësht, 130 ml vaj, 100 ml kos, 2 vez, djath i bardh, maja, pak krip, pak sheqer dhe susam. Florenca, fjala është për ty. Atëherë si për të bërë, po. Atëherë për të bërë tiropitaqet, të them të drejtën, unë brumin kam gati një orë që ja marr me atë një orë e dhjetë, sepse brumi duhet bërë dhe duhet lënë që të vi. Prandaj dhe unë e kam para pregatitur, është shumë i thjesht të gjithë përbërësit që ne thamë në recet, përzieni dhe bëni një brumë. Lëreni të pushoj dhe pasaj meremi me ndërtimin dhe formimin e këtyre tiropitaqeve. Kam një pyetje. Po. Pyetja ime konsiston në dy pika. Pse ti i thua tiropitaqe dhe unë duhet i them tiropitaqja? Sepse tingëllon mënyra e të thënit tim. Sepse k-ja në greqisht është q. Po. Pra shkruhet tiropitaqja? Po. Dhe thuhet tiropitaqja. Por është edhe k-ja edhe q-ja aty bashkë. Tiropitaqja? Okej, më mirë. Tiropitaqja. Të merremi me këtë. Brumin e kam këtu tani. Do të hedh pak miell këtu, që ta punojmë dhe njëherë tjetër. Nëse punoni brumin 2 herë dhe 3 herë, mirë bën, sepse nxjerr të gjithë elementët jo të mirë karbonik që ka aty, i nxjerr jashtë dhe nuk i konsumojmë ne. Kjo është një gjë shumë e mirë. Okej. Atëherë. Atëherë. Brumi, sa e ke lënë për të ardhur brumin? Kam lënë një orë, po edhe më shumë se një orë e gjysë ta lini. Mirë është, vetëm se brumin, kur ta zini, duhet ju them që vaji duhet jeti ngrohtë, qumshi duhet jeti ngrohtë, kosi duhet jeti vakët, ose në ambient temperatura, temperatur të ambientit, dhe duhet t'i përzini të ngrohta kur t'i hidhni majan dhe sheqerin, pasa hidhni kripët. Tani, se ne nuk e shpikuam si e kemi bërë brumin. Jo, brumin e kemi bërë, kemi bashkuar të gjithë përbërësit, por duhet jenë të ngrota. Oke. Qumshi, vaj, duhet jenë të ngrot. Qumësht, vaj, mjell, maja, krip, sheqer. Gjitha bashkë. Kripën do t'a hidhni në fund, sheqerin do t'a hidhni në momentin kur hidhni majan. Bashkoni sheqerin, majan edhe qumshin, edhe vajin, që janë të lëngshme, përzijeni mirë e mirë derisa të shkrihet majaja, edhe pastaj hidhni mjellin edhe kripën. Oke. Nuk është në një gjë, por e rëndësishme në brumë është të jenë të ngrota, sepse vjen majaja më shpejt. Të ngrota apo të vajta? Të ngrota, qumshi, ingrota. Ingrota, oke. Edhe vaj, ndërsa kosi tjetë me temperatura ambient. Ja, shikoni, kjo është një brumë shumë i mirë, është një brumë shumë i mirë, tani unë do t'a punoj me pak miell në dorë, se ka shumë rëndësi bërja e brumit në tiropitaqe. Oke. Ja, do t'a punoj dhe pak me dorë. Shikoni të ndëruar, miqtë e mi, nuk ka pamje më të bukur se sa kur punohet brumi. Po, jo të përveshën që këmë. Jo, përveshën s'ka gjë. Për brumin, jo për që tjetër. Jo, për brumin. Se dhe i përveqë është tjetë të farë. Mirë zotrote. Jo, aman, se si thua zotrote, njerëzit do eqin fjallën zotë, sigurisht dhe do të lënë vetëm pjesët tjetët të fjallës. Po pse kur thonë zotri? Po qa? Jo, po zotrote, ku dihonë se si është? Po si pra. Si si më t'inglonë? Zotrote, shiko, është me bukur se zotri. Jo, zotrote është këshu, është në formën pak pejorative, të më thënë, kur thua tjetërit zotrote, je duke u talur me të. Jo, jo. Po, që keti ma të punë, lërë? Jo, Alban, jo. Shiko, sa i mirë që është këj brumi, unë e ndjej me dorë, që këj brumi është bërë një mrekulli dhe a i këshu duhet jetë. Një brumë special, i mirë, i butë. Duhet i butë? Ja. Oke. Shisi që ndroj vrima. Po, dhe ashtu të tjetë, ha? Oke, shumë.
E punojmë me dorë tani. Ta punojmë që të bëhet pak më i lidhur, edhe të fillojmë të bëjmë ato kuleçet, edhe që t'i hapim. Ndërkohë që Florenca është duke bërë pra brumin, jo, brini të brumin, se shpamje bukur, vetëm t'ju përmend se çfarë ka hedhur aty brenda. Po. Domethënë, është mielli, është qumshti, vaj, kripa, sheqeri. Po. Dhe kaq. Edhe kaq. Po. Edhe kosi. Edhe kosi, fal. Po. Ujë jo, se ka lëngje sa duash. Qumshti është i lëngshëm, po. Kosi është i lëngshëm etj etj. Po. Se që ka një brumë kaq i mirë, kaq i bukur. E bën qumshi këtë gjë dhe vaji. Sepse kur zë brumin të tillë, me këtë lloj brumi hapin edhe petë njerëzit. Okay. Original, si që është ky, hapin edhe petë, edhe bëhet një byrek moralban që të hash. A tani... Po vetëm se do kohë se petë duhet t'i hapësh jo me kuleç, mirë është t'i hapësh një nga një. Tani unë do të bëj kuleçët. I bëjmë kuleçët të cilët, po ti, me, do i bësh petë? Apo se janë fix petë? Jo, jo, do t'i bëj, jo, nuk janë fix petë. Okej, okay, mirë. Ndërkohë kemi ndezur të furrën. Po, mirë është furra. E shoh për merak. Ne bëjmë top tha. Po. Ka shumë brumë, nuk do ta bëjmë të gjithin. A të themi sekret? Më thuaj edhe. Ti ne zbëjmë një gjithë këto sekrete. Më thuaj. Në ekran, po. Hajt më, nuk më rrihet dot. Ha, më thuaj. Kam 4 javë që nuk prek buk me gojë dhe më kam marrë malli. Po ja hasot këto. Po pra, i kam hequr brumrat. Po, hiqë, po kam hequr çik dorë nga brumrat. Dhe, po si kot me ufri më bëm, u bëm brum për vete. Sa brum haje moral ban? Po të më linin për qef që kam gjithë ditën. Florenca më beso. Maksimumi mund të haj dy rris kafet nga ato që priten gjithë ditën. Jo, më Florenca, unë ha buk, një buk të tërë, po të ishte, por për mua, po që do që duk, prandaj, po, më ka marrë malli. Mirë, ke eliminuar këtë bukën e, me sasi, jo se sa buk fare. E fare. E për fare? Fare. Se besoj. Ua? Se besoj, se besoj. Se besoj. Fare, më beso. Dhe po ka marrë malli. Unë hëngra një fet në drek, me gatimin që kisha bërë, edhe hëngra dhe në darke, e beson që e kam grënë në 10 të darkës, e kam lyer me një gisht të qalë pa të bukën, pastaj jo hodha reçel fiku, dhe pastaj piva një gotë qumësh, kam fjetur për 2 minuta. Jo. Bravo, Florenca! Edhe... Bravo, Florenca! Po jo, juve pa buk fare dhe shëndoshemi. Po shtë bëjmë? Ngele duke bajtur dieta dhe fryu. Po qartë të bëjmë? Nuk e di. Të ha unë buk me gjallë me mereqel në 10 të natës, unë shtonë nesër në mëngjes tot. Të më thënë, është që është me të abolizmi. Edhe në 6 mëngjesit nuk vëzile. Ha pra buk me gjallë? Jo, jo, nuk vëzile fare. Edhe zjo është shumë? Nuk mundem me Florenca, nuk e di. Ka diçka që të shkon me mua, po kam përshtypjen me shumë njerëz si unë. Jo, me shumë njerëz të breziton. Nuk e di, do të thën. Pse, është kjo që hanin atë në orën 10 darkës këtu? Po, jo, ngra pra. Më vërtet? Ngra pra, nuk e di. Për atë zot nuk e di. Po, nuk e di. Gjalp, edhe një gisht. Edhe një gisht, po gjalp i mirë, jo kështu gjalp kështu. Po çe si ka gjalp? Jo gjalp me dyshime. Edhe reçel, fiku, po reçel në fiku të kishe bërë vetë? E? E ke bërë vetë? E kisha marrë nga dikush që i bën vetë. Okay. Po ishte shumë i mirë. Po sa fetë a hëngra? Një fetë. Një fetë, një, një. E? Një. Një fetë. Një. Unë të hanë orën 10 darkës, unë nuk e ditë më të. Jo të nesërmen, po unë nuk zjohem më për 3 ditë. Pse? Që lidhje ka? Se po të hashu? Jo, në kuptimin që më rëndohet organizmi, këtë duhet të. Nuk është, është me metabolizëm, nuk e di, nuk e di, nuk e di. Ja, të thua kështu më abetës pasaj edhe ndihesh... Dhe gjo, të bëjmë këto në një herë Alban? Bëj, bëj ti. Ja, të shofim, sa do në nëzë, sa do në nëzë ajo tava, aq do bëj. Atër, unë posjel tavën, që ti ta organizosh po, pra? Ashtu si shkuhet. Po. Besoj që 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maksimumi edhe 1 ose 2. Ja, ta hapim njërën e vetë. Hapim një herë.
vetëm se më duhet një piru, Alba. Pa tjetër. Që të mbyllim ato anët. Kur dhe rëni, e keni gati. Tash i djathin, e shtypim pak shu, unë i kam hedhur pak vaj ulliri. Djathit? Djathit. Okej. Do t'i hedhe dhe pak nene gjik, nuk e kishim në recet. Skaj. Po do t'i hedhe pak. Djathit shkon me nene gjikun shumë. Po pra, po. Edhe këto tiropitaqet e duan pak, pak do hedhim. Djathin e kam marrë djath dele. Okej. Amvisat marrin si të duan, se tani ka dal djath i dhise dhe të gjithë janë... Për shkak të ndyrë? Më sëmër, po. Djath, djathit. Po pra, po. Më thuaj stop kur duash ti. Po, mjafton. Mjafton. Djathi dhisë përdoret përgjithsisht... Për ta të rejsh pak të më këti, se... Okej. Përgjithsisht përdoret, pra e marrin... Për shkak të ndyrës të ullit, është më... është më i mirë, është më i shëndetshëm. Ja, kështu? Si kalconia, po thuaj se tjere pitaki. Pra, ne kemi vënë emrin, sigurisht e kemi marrë nga kultura greke, kemi vënë emrin grek, por ju sigurisht mund të quani edhe kalcone letësisht të gjënë, sepse është postuaj se një taj gjë. Êshtë një recet tipike mesdhetare, kështu që përfshin të gjithë pelgun e mesdheut, mund të gjeni edhe në Itali, mund të gjeni edhe në Shqipëri, mund të gjeni edhe në pjesën e bregdetare të Kroacisë, në Greqi, po e po, e gjeni edhe në Turqi, pra është komplet pjesa e mesdheut, sidomos këte nga ana balkanike, pa kaluar nga Korsika. Edhe spanjollët e kanë, kalon edhe nga Korsika e tutje, pra e bëjnë edhe në Spanjë, kështu që është totalisht e mesdheut, mesdhetare kjo që. Sidomos forma, mbushja, mënyra e petës, mbushja brënda mund të ndryshoj, se mund tjetë edhe me mish. Po, me mish edhe me qep, është shumë e mirë. Jo, vetë me mish nuk ka asë njëherë, do tjetë qep. Jo, ka edhe me mish. Edhe vetë, ka, vetëm pa qep. Ka edhe shumë. Sa të ratë që do mësat, kjo është një formë te për tradicionale. Po, është shumë komode, shumë... Nuk besoj se ka familje që s'ka bërë njerë në shpitë të tyre nga këto. Edhe pse mos t'i silnim në kujtese dhe ne këtu. Jo, mërë shumë mirë. Po, pra. Ne, shiko, rota shpikur miliona vite më parë, mira vite më parë, mëse miliona se, e qovat e epoka dinosaurëve. Por, ne nuk të shpikim rotën, duat të temë. Po. Kjo është një mënyrë për të shijuar drekën tuaj nëse nuk e keni vendosur akoma se shtu hani. Jo, po drekën sot e kanë shumë të mirat, ose do bëjmë bizelet me pullë ne, kemi dhe nga këto, edhe ja është super. Drekë fantastike, me bizele. Këto do fryën Elban, do bëhen speciale. Sa është ora? Nuk duha shumë të piqenë, kemi të... Jo, okej, jo, duhet të shohim të pëshopin, tani. Ja, sa të bëjmë një tavë, ne? Ta fusim? Pa, ka me 32. Ashtu, a? Ja, edhe 2 minuta maksimumi më t'i marë. Mirë, atëre, ne do t'i vendosim në furë. Po, kaq, do më thonë, shikoni. Do t'i lyej me vezë, do t'i hedhim dhe susam sipër. Do me thonë, do t'i lyej me vezë, ti Alban mund t'ashtosh. Dërko që ti realizon të tjerat, unë po e bëj këtë vepër që ti të dukshme. Dhe që anë visa që janë duke në ndjekur, ta kuptojnë se si bëhet, ta bëjt e këto që kemi gati, do me thonë. Shumë. Ta kuptojnë si bëhet, nuk është në i vështësi e madhe, se së është ndo një... Po, i dinë anë visa tani... Më mirë se ne. Po. Ja të ke kemi vezën. Dhe, ti eshtë, hajtëri me mua këtu të tava, ju luta. Ta afroj pak tavën Albanon ty? Jo, s'ka gjë, s'ka gjë se i kam duar të gjata. Ja, rri. Ti eshtë e lyeni si për me vezë. Ja, të lyej dy të paktën që të duket. Bukur, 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 bukur. Dhe, i shtoni susamin. Susamin mund tjeti bardh, mund tjeti verdh, mund tjeti në gjyë tjetër, nuk e di. I zi, ka dhe të zi. Po, i kuq, dhe ka dhe të kuq, nuk e të pak. Të kuq e nuk e di, po të zi, të kuq e nuk e di, se marë për sipër, ta them. Kaq pra. Kaq dhe bëni dhe vendosni në furë. Kështu që, vazhdoni dhe gatuani edhe ju. Thjesht,
bukur, sakt dhe plot shije. Tiro pitaki me, domthonë, me djath i pije. Me djath, po. Pite greke me djath ose kalcone me djath ose quajeni si të doni, nuk ka rëndësi mënyra si të quani. Kuleç të mbyllur me djath. Si t'ju do ju e bardha zemër. E rëndësishme është që brumin ta bëni vet. Pra, nuk e rekomandoj që t'jetë kjo recetë e bërë me sfoliat. Absolutisht, se hapet. Dhe djathit t'jetë i mirë, kaq. Tani, do shkojmë për t'par ofertën që ka Top Shop për ne ditën e sotme. E ndjekim më pas rikthehemi për t'vijuar me programin.